Kaluar pushimet e verës gjatë këtyre ditëve janë kthyer në vendlindje një numër i madh i mërkimtarëve tanë nga shtetet e Evropës Perëndimore dhe Amerikës. Gjatë ditëve të kaluara në rrugët e qytetit të Kërçovës është vërejtur gjallëria e zakonshme që e sjellin mërkimtarët tanë gjatë pushimeve verore. Në këto ditë të muajit korrik, Kërçova frymon ndryshe. Mërkimtarët tanë që kanë ardhur nga shtetet perëndimore të Evropës dhe Amerikës shprehen të lumtur me ditët që i kalojnë në vendlindje. Gjatë këtyre ditëve janë kthyer në vendlindje një numër i madh i mërkimtarëve, pra vala e parë e mërkimtarëve, të cilët do të shfrytëzojnë pushimet në vendlindje. Po ajo është një gjë shumë e mirë kur vinë mërkimtarët. Unë kum qenë tash disa muaj këtu edhe kum pasë si ka qenë. Kërçova ka qenë, me si me thonë, në shpresë, sikur ka qenë në zi, e shprazët. Kur vinë gërbeqarët, gjallërohet, ka gjallëri, ka rini, ka edhe ekonomia, edhe gjithë shka është ma mirë s'ka. Shka të bëjmë që jemi detyru ndalim jashtë, se për ndryshe. Ju i takoni gjeneratës më të vjetër të mërkimtarëve. A vlerësoni se njëti ritëm i kthimit të mërkimtarëve kërçovar në vendlindje do të jetë i njëjtë edhe me gjeneratat pasardhëse? Mjerisht Shaban, të kisha thonë jo, është pak e vështirë. E vështirë është edhe për ne që i kemi bërë mbi 40 vjetë atje, për të këthy, unë shkoj ka vetja, se gjenerata e 2, e 3, mesin, fëmijët, mesat, nipat, ata kanë dëshirë, shprejnë dëshirë për të vi për një kohë shkurt, për një pushim edhe nuk ka, nuk shoh këtu një, për të rritë momentalisht, nuk ka dhe një zhvillim. Nuk do të vesh me u këthy ata, po do të me u bëjë dhe kushte për me u këthy të rritë. Ajo momentalisht mungon, po shpresojmë sa kanë thënë e fundit. Si e ndjeni ju vete në vendlindje, kur ktheheni nga Zvicra dhe vini këtu në Kërçovë, respektivisht në Garan? Po sikur rilind përsëri. Ajo është ma mirë s'ka. Edhe pse Zvicra i ka të gjitha, ka infrastrukturën, ka pastërtin, ka gjithë shka, po mungon, vendlindjat mungon, edhe këtu shoqënia, jeta jonë këtu është krejt ndryshe. Ashtu që kur vi këtu e një vetën shumë më mirë, shumë më lirë. Kënaqem, këtu jem gjallë. Këtu ndi vetën gjallë. Gjithë shka është ma mirë këtu, gjithë shka është ma mirë. Keni ardhur këtu për pushime verore nga Gjermania në vendlindje. Keni mall për vendlindjen, si i kaloni këto ditë të pushimeve verore? Po erdhëm pak në pushim në vendlindje, të shmallë me familjet, me dashamirët, me katonarat, me të kretë. Mirë po, si që duket, kohën e mrapën, ma nuk kujdeset as komuna, as shteti për neve, s'na afron kushte për një pushim si që duhet. Mungon uji, kanalizimi. Mungon uji se cilën ditë. Duhet njerë javët me bo dushin, se mungon. Ka mo anët tjera, si kanalizimi e shumë gjana tjera. Çka mendoni për gjeneratat e ardhshme? Ju si gjenerata e parë ose e dytë e mërkimtarëve, keni ardhur shpesh në vendlindje dhe keni qenë pjesë e proceseve këtu në vendlindje. Si mendoni për gjeneratat e ardhshme? Gjeneratat e ardhshme i hekim ne të vinë në vendlindje, mirë po matë funit e kanë e zgjedhin vetë se
nuk afrohet asnjë farë kushti për perspektivë, hot për investim, hot për një pushim ma shkurt 2 ose 3 javë, kushte fare të dopta, shteti në ka lanë mas dore, edhe dita ditës vinë të u largu edhe formojnë ekzistencë jashta për shkak të pakënaqësisë. Blen shtëpia, investimet i bojnë jashta, se nuk u jetë gjë ma mirë përveç të investojnë atje. Pika vinë në Zvicër ose Gjermani ose në qerat e Evropës. Kur jeni kthyer në Kërçov? Jena kthy ka 5 ditë. Jeni kënaqësi këtu? Kënaqësia më e madhe në vendlindje gjithmonë ka qenë edhe është. Preni ndryshime këtu në Po ka do ndryshime, po mirë është. S'është keq. Mundet edhe më mirë me kanë, sidomos për ne shqiptarët, me pas pak ma përparësie, ma sene, ma gjonja të mira për ne me bu, me kënaqësinë, me gjithë njerëzit që jena këtu. Me kanë falimenderues njëri tjetrit edhe me kalu mire, si në vendlindje, kush vjen njëri. Gjenerata juaj vazhdimisht është kthyer në vendlindje për pushimet verore dhe ato dimrore. Zakonisht. A pritin ka gjenerata e ardhshme, gjenerata që pason pas jush, që edhe ato të kthehen si ju rregullisht vendlindje? Unë besoj shumë, edhe unë e kam familjen teme, vjen, kanë qef me ardhë, fëmija, fëmijë tona, qikat e djemtë, vinë, e shomi vendin tonë, këtu kena li, këtu jena rritë, vendi i origjinës. S'kejez, ma mirë s'ka ku vend, me kënaqësi e madhe. Zakonisht kur mblidhesh me një për një. Zakonisht po, është kënaqësi e madhe. Po tash s'kan ardhur krejt ata familja, po vinë. Ç'kit ja vinë krejt. Vale parë veç ka ardhur, tash e dyta vjen. Edhe çashtu. Edhe dasmat, organizimet, familjime familjare. Po, falenderit Zotit, inshallah jena shnoshe, krejt familjet e krejt njerëzit që ekzistojmë këtu, se këtu jena rrit neje. Nuk jena rrit në Zvicër, as në Gjermani, as... Nostalgjia për vendlindje nuk shuhet. A? Nostalgjia për vendlindje nuk shuhet. Jo, asnjëherë, ajo jo. Edhe të shumica juna, me cëllë folë, kom shoqni, kom atëshysh, folim senet mira për vendlindjen tonë. Se këtu kena linë, këtu jena rrit, këtu jena... Edhe qashtu. Uroj pushim të këndshëm. Falenderit shumë, kaloni mirë edhe ju, Zoti ju ruajt. Që sa ditë jeni kthyer nga Austria në vendlindje? Unë ka 5 ditë se më kthyer nga Austria këtu në vendlindje, do të rri deri me 28-in do të kthehem prapë. Zakonisht ktheheni çdo verë në vendlindje? Po, çdo verë. Vim nga 2 javë, eventualisht 3. Me familjen? Po, me familje. Ndjeni kënaqësi kur ktheheni në vendin e origjinës? Po, patjetër. Ato po, e ndjejmë. Sa mendoni për gjeneratat e reja? A mund të edhe ato mendoni se do të kthehen si gjenerata juaj? Si gjoni, tash gjeneratat e reja e kam pak ma vështirë, se ato dhe lindin, rriten në ato vende, dhe është pak ma vështirë, edhe pse unë si gjysh mundohem, dhe mendoj se edhe të tjerit mundohen, por sa do të arrim qëllimit nuk e dim. Është pak ma vështirë për ato tjerit, që kanë lindur jashtë vendlindje, këtu vendit tamë. Mërkimtarët tanë kanë treguar aktivitete kulturore edhe në vendet ku jetojnë. Fjala vjen në Austri. Ekzistojnë shoqatat e kërçovarëve. Po, edhe ne në Austri e kemi shoqatën humanitare Kërçova në Vijën. Merremi me aktivitete të ndryshme, festimin 28 nëntorit, e kemi pas edhe mësimin plotësues të gjuhës shqipe, aty një kohë tash momentalisht nuk na funksionon, mendojmë prapë ta riaktivizojmë. Manifestimi tradicionale që mbahet. Po, manim edhe sofra kërçovare kemi pasur edhe kështu me radhë. Qashtu, mundohemi që, si të them, mos të i harrojmë rënjët tona, të kujtojmë edhe ato të ri, të di, të zakone, tradita, të njihen edhe në mesvedit të rritë, se janë nga Kërçova, që martesat mos na përzihen shumë
me kombe të tjera edhe kështu me radhë. Gjatë kësaj periude kohore, organizohen edhe dasmat dhe gëzimet familjare, të cilat sjellin përfitime për afaristët vendor, të cilët thonë se kthimi i mërgjimtarëve tanë në vendgjindje e ka rritur numrin e konsumatorëve dhe qarkullimin tregtar. Gjatë këtyre ditëve, sikur Kërçova ka fituar gjallërinë që e kishte më përpara me ardhjen e Gurbeçanit. Shifet qershori Korriku ka lëvizjet bukur të mirë, mezi presim mërgjimtarët, Gurbeçanët vinë në vendlindje dhe gjallëron çdo aktivitet, qoftë edhe biznesi, edhe çdo gjë pra ka gjallëri. Ka lëvizjet madhe, ka qarkullim, edhe ka hendje, ka aktivitetet ndryshme, kulturoro-artistike, edhe bizneset e vogla dhe të mëdhajat ka një përfitim, të themi. Pamërgatën nuk mund të ekzistohen. Pra ka mund të themi një infuzion i jepet pra qytetarit të neve edhe në përgjithësi. Ndikime edhe në aspektin ekonomik? Gjithçka, edhe ndikimi ekonomik, edhe lëvizjet, edhe gjithçka, shifet vetë, shitoret, kafenet, mirë, dashma, gëzime, ka gjallërot, ka një gjallërim. Prezenca e tyre në vendgjindje ka sjellë edhe përfitime për tregtarët, të cilët vlerësojnë se kjo periudhë vitit ka shënuar rritje të qarkullimit të tregtar, që siguron mbijetesin e tyre vjetore dhe pasi që tashmë dihet se Mërgata Kërçovare po sjell në vendgjindje të hyra vjetore prej afro 6 milion euro.